Vëllezër të dashur, Allahu i lartëson në surën Saf e bën një thirrje të çmuar duke i thirrë besimtar, o ju njerëz, për hatër të imanit në Allahun, pse po e thoni atë që se veproni? Pra pse po folni diçka që ju nuk zbatoni? Është shumë gjuna i madh te Allahu me thonë ato që nuk e bën. Po Ibn Abbas radiallahu anhu pyetet për mujahidit, siç e përmend Imam Taberiun të tefsirin e tij për këtë ajet. Thot kush për qëllim në këtë ajet? Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu përgjigjet dhe thot, janë për qëllim ata që kanë dituri por nuk veprojnë me dije. Pra është gjuna prej gjunohave më të mëdha të Zotit, njëri me mbledh dije, po mos me pas praktik. Prej këto mesruku nxon se Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhuma thashte se prej gjunohave më të mëdha është dija pa praktik. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur folte për këtë çështje thashte, Kurani ose është për ty në ditën e gjykimit, ose është kundra teje. Është për qëllim ose është për ty nëse ke zbatu, ose është kundra teje nëse nuk e ke zbatu.